Zotit Celibashi, të martën përfundon dhe afati që partitë politike kanë kohë për të kthyer listat e korrigjuara. Partia Demokratike, përveç kuotave gjinore, problemet e tjera teknike, kanë probleme edhe me numrin, pasi kanë sjellë rreth 70 emra, më shumë se sa duhet. A ta pranoni listën e Partisë Demokratike ditën e nesme nëse nuk do të ketë ndryshime? Përsa kohë që gjithë procesi i vlerësimit të listave shumëmërore është një proces që ka dhe merë kone veten finale, ka dhe vendimare për kace. Do doja që përgjigjen për këtë pyetje ta jep me bazuar në vendimin që do të marrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Gjithsesi, mund ta them me siguri të plot që vendimarja si për rastin e listave shumëmërore të paraqitura nga Partia Demokratike, ashtu sigurisht edhe për çdo parti tjetër apo subjekt tjetër zgjedhor, do të jetë në përputhje të plot me parashikimet e kodit zgjedhor dhe në mënyrë të njëtrajshme për çdo lloj subjekti, për çdo subjekt. A keni kërkuar informacion në prokurori për ndonjë informacion më të detajuar, më të thelluar për ndonjë nga kandidatët? Edhe a ka presion kjo që zoja nga ndërkombëtarë presion e thonë se a duke nisur për pasërtinë e figurave të kandidatëve? Procesi i verifikimit të thelluar akoma nuk ka nisur nga ana e KQZ, sepse ky proces do duhet të filloj pasi të përfundoj miratimi i listave shumëmërore. Fillimisht ne do të kryejmë verifikimin e emrave në listën shumëmërore nëpërmjet zyrës së gjendjes civile, drejtorisë përgjithshme të gjendjes civile dhe drejtorisë përgjithshme të burgjeve. Dhe pas këtij procesi verifikimi do të fillojmë procesin e verifikimit të thelluar, proces i cili kërkon investimin e prokurorisë përgjithshme. Fakti që për disa kandidatë të pretenduar, sepse zyrtarisht akoma ne nuk e kemi listën e kandidatëve për deputet, ka një interes të shtuar nga publiku apo dhe nga partnerët tanë dhe miqë tanë ndërkombëtar, është një fakt i cili nuk mund të ignorohet nga ana e KQZ-s dhe në ato raste me siguri që do të ketë një vëmendje të shtuar, të paktën në kuptim të shpejtësisë me të cilën KQZ do duhet të veprojë, sepse natyrshëm ka interes publik të shtuar, por ka edhe interes të shtuar edhe nga aleatët tanë dhe nga miqë tanë dhe bashkëpunëtorët tanë ndërkombëtarë, gjë që në vlerësimin tim është plotësisht e natyrshme dhe për ligjur që KQZ ketë një fokus të shtuar për këto raste. Janë disa emra që ndërkombëtarët i kanë me emër dhe mbi emër publikisht u kanë kërkuar juve dhe prokurorisë që mos i lejoni që të marrin pjesë në zgjedhjet dhe ndërtohet emri Tom Doshit, i cili garon në Tiranë dhe në Shkodër, u ka kërkuar që mos lejoni që të jetë në zgjedhjeve. A ka bazë ligjore KQZ-ja apo shteti shqiptar që mos e lejoj të pak në këto momente duke u bazuar dekriminalizimi që mos jetë në zgjedhje zotit Doshi? Nuk e them dot sot, sepse natyrisht nuk e them dot sot, sepse jam sot në kushtet e mungesës një kërkese zyrtare nga ana e të ashtu quajturit kandidat për deputet, sepse në nuk e dim akoma se kush është kandidat për deputet. Por në momentin që do të zyrtarizohet lista shumëmërore kandidatëve për deputet, do ta bëjmë gjithë vlerësimin e dokumentacionit të paraqitur, ashtu sikur se ka përcaktuar Kodi Zgjedhor, por edhe ligji për dekriminalizimin. Nuk kemi asnjë lloj hezitimi për askënd që ta vlerësojmë çështjen në përputhje me të gjitha parashikimet e ligjit dhe në përputhje me gjithë provat apo dokumentacionin që do duhet për ta bërë këtë vlerësim. Për rastet konkrete do të flasim më gjerë dhe më gjatë pasi ne të kemi depozituar, pasi të kemi miratuar listat shumëmërore të kandidatëve për deputet për çdo subjekt zgjedhor. KQZ-ja i merr indicie për një kandidat të mundshëm edhe nga akuzat publike të kundërshtarëve politik, siç është rasti i Partisë Socialiste, cili ka akuzuar Partinë Demokratike se ka futur në listat e Durrësit një kandidat i cili ka lidhje me drogën. Nëse do të jetë sërish ky kandidat kur Partia Demokratike do ta sjellë në KQZ listën e plot, ju do të merrni indicie nga akuzat që janë bërë publike të Partisë Socialiste për zotin Tusha? Ligji për dekriminalizimin njeh të drejtën institucioneve publike të cilat janë të angazhuara në këtë proces.
që të marrin indicje dhe nga informacionet publike apo të dhënat të tjera të cilat janë bërë publike. Në secilin prej këtyre rasteve, KQZ mundet dhe ka të drejtën që të angazhohet dhe të kërkoj investimin edhe të zyrës së prokurorit të përgjithshëm. Dhe cili bashkë me ndryshimet që janë bërë në kodin penal dhe me gjitha kompetencët që është dhënë SPAK për krime zgjedhore, mendoni që në zgjedhjen 25 prillit shqiblerja e votës si nga ana e votuesve ashtu dhe nga ana e subjekteve politike do ta frenojë këtë fenomen? Nëse ka një gjë për të cilën KQZ do të ketë fokus kryesor, është pikërisht çështja e shqiptarës së votës. Ju siguroj që nuk do të kaloj pa vëmendje, qoftë edhe një dyshim apo një raportim i vogël në lidhje me rastet kur pretendohet se ka shqiptarë të votës. Mendoj që reagimi i shpejt i KQZ-s do të jetë ndihmues edhe për strukturat e ndjekjes penale, për të reaguar shpejt në rastin kur ka vend për të reaguar. Me siguri që situata për sa i përket këtij aspekti do të jetë krejt ndryshe krahasuar me rastin e zgjedhjeve pararendse. Për të folur për një tjetër çështje, madje kjo çështje u ka përplasur edhe me disa ministra të mazhorancës se kanë fjalën për votën e diasporës, mund të themi që sot 40 ditë para zgjedhjeve shqiptarët që jetojnë jashtë vendit nuk do të votojnë për shkak se nuk ka më kohë? Për fat keq duket thojse e pamundur, të paktën praktikisht duket e pamundur që kjo të realizohet për këto zgjedhje, megjithë angazhimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për ta mundësuar për këto zgjedhje, por koha e pakët në dispozicion dhe mungesa thuajse tërësore e rregullave për ta normuar këtë proces na ka sjellë në këtë situatë, por ajo çfarë do dua të evidentoj është fakti që ne jemi duke punuar, duke mos e konsideruar si një çështje të mbyllur, pasi edhe nëse nuk do të jetë mundur të themi që për këto zgjedhje, edhe me shumë gjasa nuk do të jetë mundur, për fat keq, ne duhet t'i heqim vetes çdo shkak dhe pretekst, qoftë në institucion, po qoftë edhe gjithkusht tjetër që është angazhuar në këtë proces, t'i heqim pretekstin dhe shkakun që të justifikohet nesër pas nesër që edhe për zgjedhjet e tjera nuk patëm kohë apo nuk ja dolëm që t'i përgatisim rregullat apo infrastrukturën teknike për të mundësuar votën e diasporës. Kështu që ne jemi duke punuar për këtë proces krahas përgatitjes së procesit zgjedhor. Një risi që do jetë me 25 prill është përdorimi i teknologjisë, identifikimi elektronik do të jetë në të gjithë vendin, në shtrinjë të gjitha qendrat e votimit. Mendoni që ky proces do ta ndihmojë në shmangjen e manipulimeve zgjedhore, manipulimeve që kanë ndodhur, janë akuzuar me subjekteve politike? Sistemi që ne synojmë të implementojmë në 25 prill me siguri absolute identifikon në mënyrë të qartë dhe të plotë rastet e votimit të dyfisht, rastet e votimit në qendrën e gabuar të votimit, rastet e votimit për llogaritë e një personi tjetër dhe për ata të cilët do ta tentojnë këtë ka penalitete mjaft të rënda dhe procesi i verifikimit nëse në rastin e një verifikimi sipas procedurës së zgjedhjeve të shkuara mund të merrte ditë, javë, muaj e të tjerë për më pak se një javë të themi ose maksimumi 10 ditë ne do ta kemi këtë informacion. Nëse dikush ka votuar apo do të ka tentuar të votojë për llogaritë e një personi tjetër, apo ka votuar në qendrën e gabuar të votimit, apo çdo problematik tjetër që lidhet me votimin e parregullt. Ndërkohë ju së bashku me partitë politike jeni dakordsuar që votimi dhe numërimi të pilotohet elektronik të pilotohet në njësinë 10 në kryeqytet, por ndërkohë ende nuk kemi një garë të hapur për kompaninë. Mendoni që mund të jetë e njëjta kompani që ka fituar, që ka bërë të mundur edhe për pajisjet e identifikimit elektronik? Ne ndoqëm të njëjtën procedurë, sikurse ndoqëm edhe për rastin e përzgjedhjes së kompanisë që do të angazhohet me projektin e identifikimit elektronik. Pra patëm një adresim të kompanive ndërkombëtare, kundrejt kompanive ndërkombëtare, për të marrë kërkesa apo oferta prej tyre në lidhje me këtë projekt. Koha e shkurtër që kemi patur në dispozicion, patjetër që nuk ka avantazhuar një përzgjedhje të gjerë, por gjithsesi
ne e kemi bërë këtë dhe besoj sot ose nesër do të kemi një vendim mbi kompaninë e cila do ta ofrojë këtë shërbim, nëse mund të them kështu. Edhe pse nuk është përgjegjësi direkte juaja, por ende pa nisur fushata, zyrtarisht paktën fushata elektorale, kemi parë disa incidente që kanë ndodhur mes partive politike, kanë fjalën kështu gjuha që është përdorur nga kryeministri Rama me foto me kandidatët e Partisë Demokratike apo incidenti që ndodhi në zyrat e FRD-s apo dita më incidenti më i fundit që ka të bëjë me ngjarjen që ndodhi në Elbasan, një përplasje mes mbështetësve të PS-s dhe PD-s, ku të dy liderit pasi ishin të pranishëm në ditën e verës kishim një incident të rënd. Si shihni ju këtë tendencë retorik politike për para 25 prillit? Më vjen keq, por dua ta them që është një çast e cila qartazi kontribuon në drejtim të kundër të asaj ku të gjithë ne ndihemi të angazhuar, të përgatitet si një procesi zgjedhor me standardet europiane për një proces zgjedhor të lirë, të drejtë dhe të ndershëm. Unë nuk e kam as staturën institucionale për t'ju adresuar qoftë Presidentit Republikës, qoftë Kryeministrit, apo dhe udhëheqësve të tjerë politik, por qoftë edhe si qytetar, vlen ta them që ka vend për vetë përmbajtje nga udhëheqësit politik të gjitha krave, sepse sjelljet e tyre dhe retorikat e tyre ndikojnë drejt për së drejti në qasjen e militantëve politik në raport me procesin zgjedhor. Jam i sigur që gjithkush e kupton, ose gjithë se cili për e tyre e kupton se sa rëndësishme është sjellja dhe retorika e tyre politike në raport me standardin e zgjedhjeve. Dhe ajo çfarë humbasin ata dhe humbasim ne të gjithë është më shumë se sa ajo çfarë ata fitojnë politikisht nga një retorikë e cila nuk është ajo që duhet të jetë. Dhe cili bashkë të pyetë në fundin, të mendoni se përveç se të zgjedhjet do të jenë më të shtreta në historinë e pluralizmit, do të jenë dhe më të mira? Jo çdo gjë e mirë kushton shtrenjt, por kostot janë të përligjura dhe veçanërisht ato që kanë të bëjnë me procedurat e identifikimit elektronik janë të tilla që me siguri absolute mund të thuhet që i realizojnë të gjitha ato pritshmëritë që ne kemi patur në lidhje me kërkesën për të implementuar sistemin e identifikimit elektronik. Sepse në fund fundit kjo është kostua e shtuar e këtyre zgjedhjeve. Kostot e tjera janë pak a shumë kostot të cilat janë të njëjta me zgjedhjet e shkuara, shto këtu dhe votimin, pra shto këtu dhe votimin elektronik. Mendoj që janë kosto që në një mënyrë ose një tjetër pa diskutim ndikojnë në standardin e procesit zgjedhor, në rritjen e sigurisë dhe integritetit të këtij procesi. Por në fund fundit çdo gjë varet dhe kjo nuk është retorik, varet nga vullneti i partive politike për të angazhuar ndershëm në procesin zgjedhor. Faleminderit. Faleminderit e juve.